Deputeti Partisë Demokratike Enkoleda Alibeaj ka akuzuar ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri për abuzime me tenderin për uniform në re të policisë. Në një deklaratë të bërë nga selia e Partisë Demokratike, Alibeaj tha se për këtë tender nuk është bërë asgjë transparente. Vetëm Sajmir Tahiri dhe veglat e tij e din se kush është personi kontraktuar. Një aferë e pastër korruptive ku 1.1 miliard lek daroviten duke i ndarë me klientin e ministrit. Parat e shqiptarve trajtohet si të ishin portofoli privat i Tahirit. Sipas Alibeajt, uniforma fituese u shpall nga Tahiri përpara se vendimit të votojnë vetoren zyrtare, ndërkohë që nuk është bërë ditur asnjë dhënë se kush është dizenjuesi dhe pse u zgjodh ai. Ndërkohë në lidhje me këtë deklaratë ka ardhur reagimi i qeverisë. Nëpërmjet portalit transparency.al, Këshilli i Ministrave sqaron se Drejtoria e Policisë së Shtetit ka ngritur një grup pune të posaçëm i cili hartoi specifikime teknike për uniformatoria të policisë, modelin dhe cilësinë e materialit të uniformës. Pas qeverisë në tender morën pjesë 4 kompani dhe fituese u shpall kompania që kishte ofertën më të ulët, pa shkelur asnjë procedurë dhe pa pasur asnjë ankesë nga firmat pjesëmarrëse në tender.